Në Komisionin e Ekonomisë dhe Financave u prezentuan ndryshimet e ligjit për strehimin social. Për përfaqësuesit e qeveris, këto ndryshimet synojnë adresimin e nevojës së familjeve të reja për strehim dhe krijimin e më shumë mundësive për to në ndërtibin e sa ardhmes në vendin e tyre. Nga në tjetër, shoqata e ndërtuesve ka rezervat e saj i përket draftit. Në aspektin një gjorë, ky ligjë cënon rënd të drejten e pronës, cënon rënd të drejten e si përmarës të lije ekonomike pasi me marrë një, me, me atim një leje, me marrë një ne, ne detyrojme të dhurojmë 3% kontribut. Dhe ne akome nuk e kemi një përgjie pëse vetë ndërtusit dhe jo faktor të tjetë ekonomisë, pëse jo bizneset e tjera, pëse jo firma që merë me rrugët, pëse jo firma që merë me hoteleri, apo me gjdo dhoj aktivitet tjetër bizneset në Shqipëri. Në fund fare, këtë kosto, pra e merë klientë që të brenë apartament, banori, tiranës, apo i dursit, apo i vlorës. Kompensimi me 3% për banesat sociale nga anë e ndërtuesve është i pamundur në gjdo ndërtes. Si pas Harizi, duhet të përfshien edhe objektet të tjera jashtë qyteteve. Nga në tjetër likuidimi financiar me 3% do të vendosë në vështirësi shoqërit e ndërtimit. Me miratimin e këti ligji, ndërtuesi i rritet kostua 9% për taktë në dikrimi në frasoturë në bashki, plus 3% për taktë taksen e strejimi social, gjithashtu është ditë taksi ka red 2 vjetën në bas tërmeti që e shmjatu e cilë e është 1% e res shqiteve që e dërtusit dhe të apagojnë këtë taks për 10 vjetë. Në total e është 12% më shumë rritët Kosovë vetë nga këto 3 zera. Par në qëfse shmjimi që është, po temi, për tërsi veprimi 1.000 euro, të zera në dy kojnë red 150 euro për metër 4 -ar. Gjithashtu për Harizin Ligjvënsi nuk ka dhenë asë një justifikim për këtë trajtim të pabarabar dhe diskriminues të shoqërive ndërtuese në raport me subjektet e tjera private, fitim prurse, apo sektorin tjetër privat që operon në Republikën e Shqipëris.